Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell shkroi në rrjetet sociale se ardhmja e Ballkanit Perëndimor përfshir Kosovën dhe Serbinë është evropiane, por për ta bërë realitet një ardhmëri të tillë, bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian nuk mund të anashkalohen. Postimi i zotit Borrell ishte kundërpërgjigje ndaj deklaratës së presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, i cili tha të martën se nuk ka vullnet përfshihet në procesin negociatave që udhëhiqen nga i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbinë Miroslav Lajçak. Prezidenti Thaçi tha se Kosova duhet të bëjë diferencimin e partnerëve strategjik duke nënvizuar se edhe zoti Borrell dhe zoti Lajçak vijnë nga vende që nuk kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Drejtori i Qendrës për Studimet e Evropës Jugulindore në Universitetin e Gracit në Austri, Florian Biber, tha në një intervistë për Zërin Amerikës se ky nuk është një qëndrim i drejtë, me që zoti Lajçak dhe zoti Borrell kanë mandatin e Bashkimit Evropian, shumica e vendeve anëtare të cilit e kanë njohur Kosovën. He's only saying because he has his own backup negotiation track, which is the American-led negotiation. Ai po e thot këtë sepse ka kanali negocius rezervë që janë negociatet e drejtuar nga amerikanët, që aktualisht janë në një drejtim tjetër dhe në një ritëm tjetër nga evropianët. Tobi Vogel, ekspert në Këshillin e Politikave të Demokratizimit, tha se ishte gabim që zoti Lajçaku zgjodhi në këtë post. However, the reason why President Thaçi is now opposing Lajçak so publicly, and he's done that before obviously, is not really about recognition. Mirë po arsyeja jo pse presidenti Thaçi po i kundërvjet tani zotit Lajçak, ndonë se e ka bërë edhe më parë, nuk ka të bëjë me faktin që Slovakia dhe Spanja nuk e kanë njohur Kosovën. Kjo është për shkak se zoti Lajçak foli qartazi dhe fuqishëm dhe pamëdyshe kundër ideve për shkëmbim territoresh. Analistët pohojnë se tërë debatet janë rrjedhje brishtisë së marrëdhënieve transatlantike. Zoti Biber thotë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara duhet t'u japin fund dallimeve dhe të pajtohen se ato nuk janë të dobishme. Now of course the question is on which grounds they could be patched up because also the current EU US meeting. Natyrisht çështja është mbi çfarë terreni do të pajtohen sepse aktualisht ndërmjetësimi i Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara mbështeten në parametra të ndryshëm, si për shembull me mbështetjen e hapur të ndryshimit të kufive, ditë që Miroslav Lajçak të paktën e ka hedhur poshtë prej razi, sikundër vendet kryesore anëtare posaçërisht Gjermania. Pra të i kalimi dallimeve kërkon më shumë se sa pajtim ndërmjet dy ndërmjetësuesve, por edhe mirëkuptim rreth asaj se si mund të duket zgjidhja. Por diplomatët amerikanë përfshirë dhe dy dërguarit e posaçëm për Ballkanin Perëndimor dhe bisedimet Kosovë-Serbi, Matthew Palmer dhe Richard Grenell, e kanë hedhur poshtë të kenë biseduar apo të ketë ndonjë plan të fshehtë për ndryshim kufish e shkëmbim territoresh dhe se bisedimet ndërmjet të dyja vendeve duhet të shohin në njohje të ndërsjellë. Ata kanë përthirrje që bisedimet të rifillojnë sa më parë që është e mundur. Gjatë fundjavës, ministrët e jashtëm të Gjermanisë dhe Francës bënë thirrje për rifillimin e menjëhershëm të bisedimeve në udhëheqjen e Bashkimit Evropian, por të rrëshin në vërtetë se nuk mund të ketë një rrugë të shkurtër për një marrëveshje të shpejtë ndërmjet palëve. Në një shkrim të përbashkët, ata theksuan synimet për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht detyruese midis Beogradit dhe Prishtinës. Matthew Palmer, i dërguari posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor, shfaqi shpresën që Kosova dhe Serbia të rikthehen në bisedime për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre dhe se për këtë çështje, siç është edhe qëndrimi i Francës dhe Gjermanisë, bisedohet siç tha gjithkohën. There's nothing in that suggestion that is a surprise. And frankly, nuk ka asgjë të befasishme në atë deklaratë dhe sinqerisht kushdo që sjell diçka konstruktive në tryezë që jep ndihmës është shumë mirë. Ajo që duam të shohim më një herë për këtë çështje është që të zgjidhet çështja e formimit të qeverisë në Kosovë, që të ketë përfaqësim të zgjedhur që mund të flasë në emër të Kosovës në një mjedis ndërkombëtar dhe në format bisedimesh dhe të shohim nëse mund të çojmë Serbinë dhe Kosovën më afër një marrëveshje për normalizim. Zoti Vogel nuk pret një fillim të shpejtë bisedimesh. But more importantly than whether they start next week or next month. Më rëndësishme se sa nëse do të filloj javën e ardhshme, muajin e ardhshëm apo pas dy muajsh, është kuadri këtyre bisedimeve. Mendoj se është inkurajuese të shohësh zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian dhe vendet anëtare të përfshira në bisedime, duke bërë të qartë se disa nga idetë që janë hedhur gjatë bisedimeve të udhëhequra nga Federica Mogherini nuk qojnë gjëkundi. Bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian u pezulluan në nëntor të vitit 2018 për shkak të tarifave të vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe. Tashmë këto tarifa janë hequr dhe zëvendësuar me masat të reciprocitetit nga ana e qeverisë së Kosovës, por ende mbetet e paqartë se kur mund të rifillojnë bisedimet, derisa Serbia është në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 21 qershorit, ndërsa Kosova ndodhet në krizë politike që është pasqyruar në debatin ndërmjet presidentit Thaçi dhe kryeministit tashmë në detyrë Albin Kurti, secila është adresa e bisedimeve me Serbinë. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.